Jemi në hapësirën e intervistës, do të flasim për protestën e opozitës dhe çfarë pritet të ndodhë në vim. Dua t'i uroj menjëherë mirëseardhjen zotit Belind Kalliçi, kryetari i forumit rinor të Partisë Demokratike. Mirëseerdhët. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Zoti Belliçi, Kalliçi, më falni. Sot protesta në fakt ju besua të rinjve dhe organizimi i saj në tërësi ju besua atyre. Cili ishte qëllimi? Çfarë doni të tregoni? Qëllimi ka qenë, ju e keni parë edhe në protestat e kaluara, që në protestë kanë patur mundësi të flasin të gjithë fashat edhe të gjitha grupet e interesit shoqërorë, le të themi. Sot fokusi ka qenë tek të rinjt, tek problemet që të rinjt kanë, ke shqetësimet që ata kanë, ke studentët, ke ato 8 pika për cilat u ngritën studentët në protestë në dhjetorin e vitit kaluar dhe vijuan protestën në muajin janar të këtij viti, ke të gjithë problemet që kanë të bëjnë drejt për drejt me këtë target group, si papunësia e lartë, humbja e shpresës, emigrimi masiv, eksodi që po ndodh me të rinjtë në fakt, dhe tek e ardhmja, tek fakti që sot më shumë se kur të rinjt po largohen nga vendi. Dhe po ndodh emigrimi i trurit, po ndodh emigrimi i më të mirëve, po ndodh largimi në mënyrë masive i atyre që kanë një punë të mirë, i shtresës mesme pra, janë të mirë paguar, por tashmë kanë marrë përgjegjësi, janë bërë familjarë dhe sot po ikin nga Shqipëria. Pse mendoni se po ndodh? Ty jap një rast konkret. Unë i përkas atij brezi që ka patur mundësinë të shkollohet jashtë dhe jam kthyer në Shqipëri në vitin 2009, ku ka qenë tërësisht një klim tjetër, të paktën për sa i përket performancës ekonomike të Shqipërisë. Sot shumë moshatar të mit, bashkëmoshatar të mit, shumë të rinj që janë në kufit e 30-tave ose pak më të mëdhenj ose pak më të vegjël, kanë krijuar familje dhe kanë të pamundur që ndrojnë në Shqipëri. Sepse arsimi lë për dëshiruar, shëndetësia lë për dëshiruar, punët nuk janë të mirë paguara dhe nuk ka siguri në Shqipëri. Shqipëria nuk ofron më siguri. Ndaj për këtë arsye, mjekët tanë më të mirë, profesorët tanë më të mirë, profesionistët më të mirë që janë të brezit të ri po ikin dhe kryesisht po ikin në Gjermani. Ky është alarmi në gjykimin tim, alarmi më i madh dhe fatkeqësia më e madhe në fakt që po i ndodh Shqipërisë, sepse po na ikën truri, po na ikin ata më të zotët, po na ikin ata që normalisht duhet shtyn, profesionistët që duhet shtyn ekonominë para, duhet shtyn shoqërinë përpara dhe sigurisht të çojnë Shqipërinë sa më pranë standardeve europiane. Ndaj edhe kjo këmban alarmi ka shërbyer dhe në protestën e sotme, ku keni patur mbi 34 foljës që kanë qenë të rinj, student, profesionist, kemi patur rastin e një studenti që ka ardhur nga Londra për të qenë pjesë e protestës dhe ka diskutuar sot me të rinjt, për të folur për problemet që kanë, për të folur për Shqipërinë që sigurisht nuk e kanë menduar që në 2019 ne mund gjendeshim para këtyre sfidave, para këtyre problemeve dhe ne diskutojmë për zgjedhje lira dhe të ndershme. Pra, kemi folur gjatë 6 viteve opozit, kemi folur për nevojën jetike të votës lirë dhe të ndershme, kemi folur për mungesën e investimeve, kemi folur për mungesën e investimeve të huaja, për mungesën e vendeve të punës për të rinjt, kemi folur për faktin që sot nuk ka asnjë investim direkt huaj në Shqipëri mbi 4 milion dollar. Dali qeveria dhe t'jap një emër, dhe t'jap një emër kompanie. Sot nuk vinë me kompanitë huaja, por preferojnë t'ikin në Maqedoni. Preferojnë t'ikin në Maqedoni në një vend që fatkeqësisht për ne, na ka parakaluar edhe në ambicien për integrimin në Europë, për hapje e negociatave. Kështu që kjo është një situatë tërësisht e patolerueshme për të majtë, për të djathtë, për ata që janë me bindje politike, për ata që nuk janë me bindje politike. Sot luhet ardhmja jonë. Nuk ka të bëj me të ardhmen politike, një forcë të caktuar politike, por ka të bëj me të ardhmen e të rinjve, ka të bëj me të ardhmen e shqiptarëve, ka të bëj me të ardhmen edhe atyre të rinjve që janë pjesë e rilindjes. Ne kemi përmendur sot Partia Demokratike për të ardhmen e këtyre të rinjve. Pa diskutim, jep garanci instrumentin kryesor në çdo demokraci, votën e lirë dhe të ndershme. Betejë ajo nuk bëhet për të hequr Edi Ramën dhe për të cilë Lulzim Bashën kryeministër. Do ishte kot të thonim se betejë po bëhet për këtë arsye. Jo, as pak. Po bëhet për të garantuar instrumentin kryesor në një demokraci funksionale, votën e lirë, vullnetin e qytetarëve. Nuk mund të ketë demokraci nëse qytetarët nuk janë të lirë të votojnë si duan, dhe mbi të gjitha nëse vullneti i qytetarëve nuk lejohet ashtu siç është në të vërtetë. Po mund të arrihet kjo me këtë kod zgjedhor, zoti Kalliçi? Po nuk ka lidhje kodi zgjedhor. Ne kemi qenë pjesë e reformës elektorale, kemi dhënë kontributin ton për sa i përket reformës zgjedhore, por mbi të gjitha nuk ka me jetë parlamentare në Shqipëri dhe ka qenë kod të qëndruarit në parlament. Në momentin që ty nuk merren para, do të ishin instrumentat që do të garantonin votën e lirë. Patjetër. Në momentin që nuk merren parasysh amendimet që ti bën. Në momentin që nuk i lejohet kryetarit opozitës
të ketë replik në parlament, në momentin që nuk i jepet fjala kryetarit të opozitës, në momentin që ndrohet, ju e keni parë, një janar, është ndruar gjysma e kabinetit qeveritar dhe nuk është lejuar diskutim mbi emrimet e 8 ministrave, që unë jam i bindur po të pyesim sot mbi 90% shqiptarëve nuk njohin ministrat e rinj kush janë, sepse nuk kanë më asnjë lidhje as me performancën në Partinë Socialiste, as me kontributin në Partinë Socialiste, por janë të lidhur ngushtësisht me interesat klientelise të oborrit të ngushtë të kryeministrit. Ndaj, ajo që ne kemi kërkuar, gjatë gjithë të paktën këtyre dy viteve të mandatit dytë, ka qenë një betejë dhe një transparencë, një debat i hapur në parlament, por që na është mohuar. Në momentin që Voice of America ka faktuar të gjitha aludimet tona dhe gjitha akuzat tona se vota në Shqipëri blihet, se kryetarët e bashkive, se ministrat, se deputetët e Partisë Socialiste janë ata që blejnë votën, atër është e kotë të qëndruarit në parlament. Në një parlament, ku në zgjedhjet e 2017-ës, ju e keni parë raportin e OSBE-u dirit që shkruan zezë mbi të bardhë se 20% e qytetarëve kanë shitur votën. Poli i bërë nga Bashkimi Evropian, i sponsorizuar nga BE-a, ka faktuar që qytetarët kanë deklaruar me vullnet në tyre të lirë se kanë shitur votën. Qartë, po, atër, për çfarë do të qëndrojmë në parlament? Për çfarë do të bëhet betejë në një parlament që nuk dëgjon? Pavarësisht fenomenit që është pranuar nga të gjitha kahët, duhet të thënë kjo. Nuk ndryshon rezultati zgjedhor do tonit? Po sigurisht që po, në momentin shifë çka ka ndodhur. Ne sot kjo është nga raporti, nuk e them. Ne sot nuk është në raport, nuk është e shkruar, të paktën. Ka qenë një interpretim i para pak ditëve, mos gaboj, po jo në raport. Raporti nuk e përmend këtë. Edhe interpretim. Nuk është interpretim, po nuk është në raport. Raporti thotë krejtësi shkundër. Ndaj, në momentin që raporti fakton fenomenin që ka qenë sigurisht shitblerjen masive të votës. Shitblerjen masive të votës dhe ne po themi kushdo që guxon të kryej këtë vepër penale duhet dënohet dhe duhet shkojë pasekurave. As nuk e kemi menduar ndonjëherë ne si forcë politike as nuk e kemi çuar ndonjëherë në përmend këtë fenomen, por nuk e kemi menduar se mund të shkonte kaq thellë në strukturat dhe në hierarkinë e një partie politike. Sepse ju e keni tashmë drejtuesit e shtabeve politike të Partisë Socialiste, nuk janë më socialistët, por janë bandat më të rrezikshme nga jugu në veri. Atëherë, për çfarë ne duhet qëndrojmë në një parlament që është tërësisht fasadë? Në një parlament që kalon ligje speciale për shëmbjen e teatrit, në një parlament që votojnë ligje, kalon kontrata korruptive, kalon PPP-t, nga më skandalozet që ka parë ndonjëherë ky shtet, afera korruptive nga më të ndryshmet, dhe mbi të gjitha në një parlament ku nuk respektohet as pak e drejta opozitës. Po tani më që opozita është jashtë parlamentit, cilat janë mundësit reale që ka ajo për të bërë këtë ndryshim që ju thoni për të arritur tek votat? Pa tjetër, ndryshimi që ne kemi propozuar është qeveria tranzitore, një qeveri që ka një mandat të qartë për të arritur dhe për të garantuar këto objektiv. Nuk i ka pranuar këto kushte kryeministri Edi Rama edhe sot gjatë fjalës në parlament, pa diskutim, ai ka qëndrimin e tij. Është zgjedhur me vot. Se sa është zgjedhur me vot, i bëj thirrje të lexoj raportin e OSBE Odirit në zgjedhjet e 2017-s. Ka një mandat deri në vitin 2020. Dhe mbi gjitha të lexoj raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit që fakton dhe një herë të shkruar zezë mbi të bardhë, këto nuk janë interpretime, këto janë fakte, se fenomeni i shitblerjes votës ka qenë masiv në zgjedhjet e fundit. Kjo është një garanci. Në gjithë territorin. Dhe mbi gjitha ne për këtë po bëjmë betejë. Ka dhënë garanci Partisë Demokratike në zgjedhjet e 2017-s nëpërmjet qeverisë teknike. Dhe nuk e zbatoi. Nuk i ka zbatuar ato garanci që ka dhënë. Ato marrëveshje që ka bërë nuk e ka mbajtur. Prandaj gjatë gjithë kohës. Pala tjetër thotë se nuk e ka mbajtur Partia Demokratike. Po çfarë shkelje kemi bërë ne? Të faktohet një shkelje që ka bërë Partia Demokratike. Të faktohet një abuzim që është bërë gjatë procesit elektoral nga Partia Demokratike. Dhe nëse ka një person të involvuar në një proces që ka deformuar vullnetin e qytetarëve, të dënohet me ashpërsinë më të madhe të ligjit. Por në momentin që të nxjerr Voice of America, që nuk është një organ i Partisë Demokratike, është një organ zyrtar i Departamentit Amerikan të Shtetit, që të nxjerr fakte se si Vangjush Dako, kryetari i Bashkisë Partisë Socialiste në Durrës, është përgjuar me bandat më të rrezikshme të Durrësit duke bler vota. Se si faktohet që blerja votës në Dibër, në Lezhë, në Tiranë, gjitha këto pretendime që ju keni në momentin që përfundoi procesi zgjedhor dhe ministrat teknik. Ne i kemi bërë, ka qenë një raport i detajuar i përbërë për qindra faqesh që është dorëzuar. Çfarë ndodhi me këtë raport? Edhe nga ministri i Brendshëm dhe nga ministrat teknik të Partisë Demokratike. Por i jemi rikthyer jetës parlamentare, ka nisur sesioni i ri parlamentar në 2017-ën për të bërë prezente të gjitha faktet dhe të gjitha akuzat tona dhe në parlament. Mos harroni se fill një muaj pas nisjes së seancës së legjislaturës së re, kemi patur rastin e Semir Tahirit, mega skandali më të madh. Kështu e nisi dhe në fillim Edi Rama, duke akuzuar opozitën se po ishte balt, duke i kërkuar qytetarëve dhe gazetarëve
që ti kërkonin ndje Sajmir Tahirit, por sot Sajmir Tahiri jetohet nga gjykata e krimeve të rënda për trafik ndërkombëtar droge. Është hetuar në Katania për trafik ndërkombëtar droge. Ka thënë fillimisht janë akuza politike, por janë faktuar në pas që kanë qenë akuza reale. Pra, situata është kaotike dhe është shumë larg normalitetit. Nuk mund të hiqemi sikur jemi në një gjendje normale, ndërkohë që ekonomia po lëngon, ndërkohë që të rinjt po ikin nga vendi. Po na ikin realisht çdo ditë që kemi mundësinë të flasim me të rinjt, po ikin nga Shqipëria të rinj, me të cilët jemi rritur, shok, shoqe, njerëz që kemi patur në shkollë, të afërm, kushurin, po ikin nga Shqipëria sepse nuk jetohet më këtë vend. Dhe nuk kanë ardhur. Simbolike sot është djegur piramida e krimit, siç e keni piramida e të keqes, ne e kemi quajtur. Piramida e të keqes. Mjafton kjo, zoti Kliçi, për të larguar atë që ju thoni? Jo, sigurisht që kjo ka qenë një... Aty në pjesën e piramidës kishte të shkruar të vendosur oligarkët. A nuk do të ishte më transparente që të bëheshin të ditur emrat e këtyre oligarkëve që përmenden vazhdimisht? Ne sigurisht që i kemi bërë në të gjitha denoncimet tona për aferat korruptive, për PPP dhe koncesionet korruptive i kemi bërë të ditur emrat. Po Partia Demokratike, por, ka një qëndrim se çfarë do të ndodh me këta oligark nesër? Ka një distancim çdo aferë korruptive, nga kjo lloj mënyre të bërit të ekonomisë? Çdo kontratë koncesionare, çdo kontratë korruptive, çdo aferë korruptive do të anullohet. Do të anullohet dhe përgjegjësit do të shkojnë pas hekurave. Këto anullime kanë kosto. Po sigurisht edhe ata zyrtarë që kanë firmosur do të mbajnë përgjegjësitë e tyre dhe çdo kush që ka përgjegjësi penale duhet të mbajë dhe do të mbajë përgjegjësinë penale. Mos harro se sot në Shqipëri është tentuar të ndërtohet 1 kilometër rrugë në zonën e Astirit me 20 milion euro koston. Është një shifër stratosferike që nuk është asa gjysma e saj nuk është ndërtuar tuneli i rrugës Durrës Kukës, që është një nga veprat infrastrukturore më të mëdha në vend dhe më të vështira që është bërë në Ballkan. Mos harroni që po nxirren 1000 familje nga shtëpia pa asnjë diskutim paraprak me ta dhe pa asnjë shpronësim, dhe nga ana tjetër i hapet rruga një tender i korruptiv ku me 40 milion euro pretendohet të ndërtohen 2 kilometra autostradë. Këto afera duhet marrin fund. Ka ardhur momenti që qytetarët nuk janë të varfër, janë të vjedhur. Ky vend ka pasuri natyrore, ka rreth 300 ditë diell në vit dhe ky vend është i vjedhur. Ne kemi detin, kemi malin, kemi turizëm, kemi shërbimet, i kemi të gjitha, por fatkesisht kemi një klasë politike, kemi një majorancë e cila nga mëngjesi në darkë nuk punon në interes qytetarit, por punon për të vjedhur Shqipërinë, për të grabitur vendin, për të grabitur të ardhurat e qytetarëve. Ndaj dhe ne sot gjendemi në këtë situatë dhe duhet të vijë një moment që të gjithë të majtë të djathtë pa parti, të gjithë duhet bindë akord që nuk mundet të vazhdohet më në këtë formë. Nuk mundet ne të mbetemi pas Maqedonisë në rajon, përsa i përket integrimit në bashkimin Europian. Nuk mundet ne që të jemi të fundit në zonë e Ballkanit Perëndimor, për aspiratën tonë Europiane. Nuk mundet, është e pafalshme. Është e pafalshme. Sërish ju do të keni në qershor vendimin e Bashkimit Evropian e Këshillit të Europës për hapjen ose jo të negociatave, dhe kam frikë se sërish Shqipëria do të mbet në klasë, sepse nuk ka plotësuar asnjë kriter që CDU-ja gjermane ka vendosur qeverisë dhe mbi të gjitha asnjë kriter që Bashkimi Evropian, Komisioni Evropian i ka vendosur qeverisë. Është e pafalshme që ne sërish ta humbim stacionin e integrimit të Shqipërisë në Europë. Opozita ka ndonjë përgjegjësi nëse kjo ndodh? Ne nuk kemi përgjegjësi se qeveria nuk di të menaxhojë zgjedhjet, se qeveria nuk garanton zgjedhjet lira dhe të ndershme në një demokraci funksionale teorikisht në vitin 2019. Nuk i menaxhojmë ne zgjedhjet. Ju keni parë fenomenin e blerjes votës të përhapet masivisht që në zgjedhjet e para që Partia Socialiste ka menaxhuar, në zgjedhjet pjesore në Korçë në 2013, që kur i kemi denoncuar, nuk na kanë marrë seriozisht fillimisht. Ku edhe pse në një bastion të majtës, kur fitonte kandidati i majtë, pasi zoti Peleshi kishe marrë detyrën e zëvendës kryeministrit dhe bëheshin zgjedhjet pjesore në Korçë, edhe pse nuk kishin nevojë të blinin votat, sepse kishin momentumin e tyre, e pam të faktuar me audio, me video, se si blie i vota, u fut pra në sistem, u këthyë në një mënyrë të të bërit fushat. Sot nuk flitet më për programe elektorale, dhe kjo është fatkesia më e madhe. Sot nuk flitet më për taksat ulta, për qeverit vogël, për investimet uaja, por flitet për sa lek do t'i ofrosh filan familje ose diku tjetër për t'i bler votën, dhe kjo është një fatkesi dhe kjo është një keqje shumë e madhe, që duhet vi momenti që duhet të çrrënjoset një herë mirë nga Shqipëria. Nuk kemi qenë ne kurrë në këtë situatë dhe kurrë më përpara
para 2013-s, nuk kemi patur nevojë për dekriminalizimin e politikës. Nuk kemi patur as deputet, as drejtues të administratës publike, as ministra dhe as kryetar bashkie që kanë qenë persona me precedent kriminal. Dhe kjo ndodhi në zgjedhjet e 2013-s, në parlamentin e 2013-s dhe më pas. Dhe këtë nuk e ka bërë Partia Demokratike. Megjithatë, ajo çka po ndodh është se zgjedhjet e 30 qershorit, zgjedhjet vendore janë shumë afër dhe Partia Socialiste në fakt po përgatitet që të shkojë në zgjedhje lokale dhe ka deklaruar se kjo do të ndodhë edhe nëse opozita nuk bëhet pjesë e këtyre zgjedhjeve. Zoti, po çfarë do të ndodhë? Nuk si mendoni se do t'i pengoni? Dyshoj se mund të mbahen zgjedhje lokale në qershor të këtij viti pa u garantuar që në Shqipëri do të ketë zgjedhjet lira dhe të ndershme kurdo që ato do të mbahen. Është e pamundur që në kushtet aktuale, opozita dhe jo ata deputet që janë aty në parlament, që po bëhen fasada e qeverisë, fasada e Tiranës, si një opozitë e re, është e pamundur që opozita të futet në zgjedhje me këto kushte dhe me këtë kryeministër. Është e pamundur në gjykimin tim. Nuk do të kemi zgjedhje lokale në qershor të këtij viti dhe është e pamundur të mbahen zgjedhje në qershor të këtij viti, sepse pa garantuar instrumentin e votës lirë nuk do të ketë zgjedhje. Është e pafalshme për ne si komb, për ne si qytetarë të vendi që ende të kontestojmë zgjedhjet. Është e pafalshme që mos garantojmë rregullat pastra loje. Kushdo ka programin më të mirë politik, programin më të mirë elektoral, le të fitojë. Por nuk mundet ne të dalim para qytetarëve dhe të diskutojmë jo për programe politike, por për oferta ekonomike, se sa paguhet për qytetarët. Të nuk do ta bëj Partia Demokratike, nuk është në moralin e Partisë Demokratike për të blerë vota dhe nuk do të ndodhë kurrë. Ne nuk do të bëhemi pjesë e kësaj maskarade. Faleminderit zoti Kliçi për këtë intervistë. Faleminderit ju.